Priština noću. Lepa i jedinstvena, doduše kao i većina gradova. Ali Priština je i tajanstvena i nepoznata. Od mene je dugo prikrivala svoje tajne i skladištila ih po nekim gradskim ćoškovima, duže od 30 godina. Krije ih čak i sada, u vremenu Googla i YouTube-a. Ima li glasa iza tišine i rock'n'rolla iza predrasuda i neznanja? Da vidimo. Konačno sam tu da otvorim vrata meni, a vjerujem i mnogima, prilično skrivene muzičke scene. Priština është një qytet që ka jetu gjithmonë në muzikën. Fatkeqësisht është një qytet shtet izoluar, vazhdon me qenë izoluar për shkak të lëvizjes lirë. Artistët kanë vështirë në krejt botën, po posaçërisht është këtu, kur dihen kushtet cilat i kanë. Po megjithatë, si individualista ata kur dalin nëpër botë kudo, kanë tregu sukses të madh. Priština i ka dhënë botës, mbar botës, shumë muzicianë të mirë. Edhe këtu kanë mbet shumë muzikantë të mirë, dalim çdo ditë 3. Na këtu në hamam përpiqemi të japim hapësinë gjithmonë, edhe ju japim. Po e kanë vështirë kur ke parasysh situatën ekonomike që nuk është më e mira. Pra, muzika është një biznes i vështirë. Sporti. Dje Manchesteri fiton kundër Liverpoolit me rezultat. Bim Bimma në Genc Studio. Bim mirë se erdhët për të nimitën erë. E falënderit. Vi vesh në qëtë radio se është radio vetme të Kosovës. Unë jam zoni i skomjës. Unë jam zoni i skomjës. Me fond, pozar me vepru qa ju thu liderve ton që ton konjo tu premtu u depru se jetën e mire kena vesh kur jena tu andru se alo sen s'kan dru. Cilu kon klipi jo të maj klikum në YouTube? Klipi maj klikum o kon Zoni Skomjës që është edhe një kong që cilësohet si këthes e hip-hopit, do me thonë taman paracitja e rrugës në fjallë, paracitja jetës shumicës në fjallë, në kong, në do me thonë, në kuptim, në vizualizim të natë, për mua kënë që klipi i kliku mas shumëti. A kliku që është shërirat mas shumëti, po faktikisht i ka klikimet mas pak të është qu. Shërë mas shumë ti, klikime ka mas pak ti. Po, atë, për që i kom qitë ftyrat e kryeministrit ton, edhe kryeministrit Shqipnis, atë spot ma kanë banirat. Në televizionet Shqipnis nuk ilëshohet kërkon. Cëllë spot? Qu. Qu men, a hala nuk e mush men, mos jush men, me su qelë vësi arush flen. Qu men, a veshe qatë sen, në qatë ven, po vashat sen, që me flejt flen, e ti krejt flen. E drejt bjen në sistem që o kejt ren, as një amën të mos e për men, i përfshi kejt ren, se jon kejt ren. Këta menagjerat, e venit tem, e venit ton, që venin ton, të rët me rejojnë, të me rojnë, të mirën, mire thojnë. Bon fund
të mirën, mirën drojnë, coptojnë, hargjojnë, ty sens dvojnë, për sens dvojnë, mu shengojnë e vete sens dvojnë. Që i bjen e ka aty atë lirikën, e foli për menagjerat e venit teme, venit tënë, që venin tonë, terret me relojnë, të merojnë, të mirën, mirën thojnë, për në fund mirën, mirën drojnë, e coptojnë, e hargjojnë, e ty sens dvojnë, për sens dvojnë, e mu shengojnë e vete sens dvojnë. Për çto fjalë, mu ma kanë cenzuru videon, edhe për shkak që ja u kom qit fytyrat, nuk kanë dasht që me u konë si video thirrse për popullsinë mu vetë disu, se vetë disohën një ditë, edhe do të me ditë politikanë që do në mu tutë pi neve, jo na pi tyne, se na i qojnë ata në postë, jo ata neve. Edhe u fshi video? Video nuk u fshi, po videon nuk e di që kanë bo, se kur je... Kore u dheqë shtetin, YouTube-in si platform, qa dushme në shme bo. Me siguri deri shtash ekipa, që gjimve nuk jau terapi kur hype. Po përëshojnë tjetër kon të ra, kime pas naj kon të shak, kime pas naj kon të vra, kime pas naj kon të po. Pre, se ka hala, shumë zeni rjetë, shumë veni. Jëm koni thirën në festivalin netet e klipit shqiptarën Shqipni, edhe one nuk shkojmë festivala. Edhe më kanë thonë dush me orë se e ki qmimin final. Kër jëmë shku atje, qmimin final, jo që nuk kokona si nominum, po ajo organizatorja ka orë e zbeht të u dridh, ka thonë në më falj, po o dasht me e hek këtë spot pi transmitimit se në të vëshokon, të vëshëja është e Sali Berishës. Normal që metë fmija panon, panon, kur nona 14 vjeqare u metë shtatë zonë, shtatë zonë, shtatë zonë. Edhe aje ka ndërprej dhe do me thonë, ma ka ndonë qmimin interpretimi ma i mirë mashkull për zonin e Skamjës. Edhe jem dole aty akum bune nuk jem njeri që vi me marë qmime, unë jem njeri që përfaqoj një zo që ju e shtypni. E këtë qmim, ja dho këti djalit që më ka aktru në spot se kë është interpretusi ma i mirë mashkull, jo une. Kosovë faktikisht nuk ka pas asiloj bendi asë njëherë, mojë me thonë, që të knodë një muzikë romën e një stil pak më ndryshë si është jazz, funky, ska, i nështë rock and roll edhe rock and roll është të ndodhin momentet improvizuse si pas kongës, ashtu edhe si pas ndjenjës që kemi nga brenda bendi. Gipsy groove gjithmonë ka qëllim, ndoshta një prej qëllimeve më kryesore të bendit është që të këndojmë për njerëz, për veshët e njerëzve, për ata që dojnë muzikë me ngu, pa marrë parasysh në çfarë gjuhë ose në çfarë stili, ose në cilin vend jemi. Na nuk përcaktojmë vende, pa marrë parasysh ku na thrasin, Gipsy groove duhet me shku me bo muzikë, për qëllimin që të angrisim pak atë tolerancë ndaj, ose t'i thejmë kofit që janë bo kohë në fundit, që janë shumë fështira mi kalu, sidomos kur je një bend prej Prishtinës, si që jemi edhe na. Po mënoj, bendi është bajgi shumë mix, mu me thonë brenda është një Maqedon, është janë dy shqiptarë.
Konteksti në sa unë kam pas vështësi me më lancu në Prishtinë, u dash shumë kohë. U dash bajki shumë kohë, mu u dash ndoshta 10 vjet që mi kalu ato stereotipet e njerëzve ose mi kalu komplekset e njerëzve që kanë ndaj rëmve ose mui me thonë anën negative që, ose për shkak që janë nuk kanë informacion shumë për romët në Kosovë. Ndoshta për atë arsye më ka bu mu me po një pjesë tjetës pak më ndryshe ose mi po problemet pak më ndryshe që me muzikë e kom gjojt vetën që me tregu kush jam une. Jo pse jam rom edhe duhet me bu muzikë, po është nështëta i vetëmi sen që mu më ka metë, ose i vetëmi sen që di unë me bu mas mirët, në qatë mënyrë mu me tregu vetën mas mirët. Shkru muzikën teme është shumë personale për me mujt me përshkru. Nuk isha mujt me adhon një gjithësëse, po mënej, është një farë derivati i rock'n'rollit dhe ka shumë influenca të jazzit dhe të folk muzikës amerikane dhe balkanike. Po sot një muzikë e tillë bota mësu mi thonë indie music, kështu që nështë ta qajve kështë qenë një përkuvizim i mirë. Mirë mëngjesin vitiri, të stolisim me flori, më thuaj sa, më thuaj nga, se qas nuk ka. Unë nuk jam jazz muzikant, kështu që unë veç kom dëgju shumë jazz edhe kom një parafrim me jazzin për shkak të plot shokëve dhe kolegëve të mi që i kom pas për rreth. Puna e jazzit në Prishtinë është interesantë. Në Prishtinë nëse nuk je njoftu me jazzin edhe nëse nuk din mu gjindë në fjallorin e jazzit edhe në kontekstin e jazzit, nuk llogaritesh është muzikant i mirë. Kështu që është një presion shoqënor në komunitetin muzikor që me qenë kompetent në jazz. Është i heshtun, edhe me siguri kolegët e mi
kanë me kesh, po është e vërtet. Është një synën vetu të laguar, është një shpinë dhe këthyër e larguar, do t'a vesh një fatë të zi, dhe të thehem në shtëpi. Kështu që një pjesë e arsyes pse më ka interesuar jazzi është edhe ky presion. Po ky presion kur s'kam mjaftu që me më shëndru mu një jazz muzikant se më kanë interesu fusha tjera të muzikës, po në anën tjetër, në përmjet të funk and soul music, sidomos Stevie Wonder edhe Jamiroquai, kur kom qenë i vogël, jam njoftu me botën e jazz dhe më ka interesu shumë. Kove të fundit qysh kish mujt me u interpretu muzika tradicionale shqiptare në një farë loj të kontekstit modern, po pa e banalizu, se një parë që ndokët du të me bosh, me mësu, pak me imitu, pak me u afru, jam të punu në një program i cili me shpresë që në fund ka me dollë një farë loj i kompilacionit me kongë tradicionale, po du me dhonë vish një preview për qysh ajo kish mujt me t'inglua dhe pse garant deri sot bëhet ka me ndryshu krejt. Komuniteti jo vishë muzikantëve, po në përgjithësi komuniteti kosovar është shumë i vogël, nuk janë as 2 milion njerë që jetojnë në Kosovë, kështu që normal që ka shumë pak muzikanta. Kërejt muzikantat që egzistojnë janë kërejt vlazën dhe motra, ka bashkëpunim të ndërsjel, gjithë kush punon me gjithë kanë, jemi një komunitet shumë i ofert. Ke mardhanje shumë të ofert a njoni me tjetërin, kështu që normal që unë bëj muzikë gothi me kërejt muzikantët e mirë të Prishtinës, edhe të Mitrovicës, edhe të Prizrenit, edhe të Pejës. Po janë disa me cilë përmë bashkëpunu ma shumë,
e kom patin ata me qenë muzikant jashtëzakon shumë. Ka shumë krejt kjo eksperienca me jazz muzika që në autodidakte, nëse nuk ka pas shkollë, nuk ka pas muzicienta, jazz muzicienta përveç Luanit dhe aty këtu ndonjë. Marja me jazz, aktiviteti me jazz, ma ka mundësu me mendu dhe me reflektu për sene tjera, jo veç për muzikë, jo veç për artë, po edhe për shoqni. Edhe një instancë fundit edhe nështë adhem pak, me pas në i qëndrim politik. Edhe tash, në periudën e pas lutës, pas 99-ës, aktiviteti i jam është edhe në organizimin e jazz festivalit të Prishtinës. Po, unë mendoj që në fakt bashkëpunimi është e vetëmja mënyrë për me ndryshu këtë situatë, për flasë për region, në veç për Kosovë. Në anën tjetër, pa më parasysh që në shkolla na kanë thonë tjetër sen, muzika është proces intelektual. Nuk është vetëm proces, më dihune, i trajnimit psikofizik të muskujve edhe të mësimit të materialit muzikor, solfegjës e harmonisë, po më ndoj që është shumë, ka dimensionet tjera që shkojnë derit në aspektin politik. Me këtë fakt, atëherë, përhapja kësaj muzikës, më varet po ashtu pri nivellit vedijes shëshnis në cilën kjo muzikë po do më zhvillu. Ata është ty ma parasysh regionin përgjithsi edhe historinë, si do mos historinë e fundit të kësaj të këti regionit. Natërish që është letë me konstatu që nivelli vedijes në këtë region është, nuk është i mirë. Viteve të fundit, ne me Jazz Festival kemi mbri me, ma mërmenja që kemi mbri me qëtë problem në pah. Më thonë, sepse në fundit arsyja kryesore nështë ta për nivelin e ullët të vedijes në këto, të këta popoj është izolimi kulturor edhe politikë që i është bërë regionit. Për arsyja të cita dijen atërisht, nuk është pahirja, jo. Por, vazhdimisht ka tendenca që këto kufi, këto pengesat të i kalohen. Edhe ne si festival kemi tentu disa vite me radhë që me vu kontakte me festivalet e ngjajshme që janë në region. Me disa pitune kemi pas sukses, me disa pitune jo. Thank you.
të thamë kështu si ëndër, ose jo ëndër, po si dëshira jam ja kishme qenë me pashës një teme të preokupume me të njëtat vizione, me përparim, me shkencë, edukim, zhvillimin e kulturës, edhe me gjetjen e zgjidhjes për mirëqenje të shoqënisë, shoqënore. Mos me pas diferenca sociale çfarë jon, që shpo i shojmë tash, jo veç në Kosovë, po jam i sigurt edhe në Serbi, edhe në këtë Balkan. Mendoj se është nuk ka rrugë tjetër. Është vetëm një rrugë bashkëpunimi kulturor. Sidomos kur ke parasysh që qytetet tona, nëse është Prishtina, nëse është Beogradi, nëse është Sarajeva, apo qytetet e ish Jugosllavisë që kanë kaluar në luftë, flas për Prishtinën tash që është qytet i deportuar. Është qytet që u deportuan njerëz, qytet që u kthyen edhe mandej një gjys tjetër që ishte banuar prej serbëve këtu në qytetin e Prishtinës, pjesën urbane në qendër, të cilët u larguan, pra u kriju një hapsin, që na mandej u mbush me njerëz të ardhur mas lufte, pra u bën një disbalancë në kulturë. Mendoj se Beogradi është i njëjti ka pësu të njëjtën goditje. Kur ke fjalën bombardimet, sanksionet e të gjitha ato. Po ka qenë ai shpirti kulturor që e ka mbajt gjallë atë shpirtin e Beogradit kur po vunte, ai Prishtinës kur po vunte, sigurisht ai Sarajevës e tjera. Kështu që mendoj që ky shpirt disi ka mbet si një hije prej këtyne turbofolkave të quaj të ri, nacionalizmave apo çka do shumë të muzikës. Kështu që mendoj që është shumë e rëndësishme që të gjithë kthehemi në rrojt e muzikës tonë, se cilit vetës, e pasaj pse jo të bashkëpunojmë, se kjo është ideja, mendoj që vetë bashkëpunimi në llogarit një artist i izolum, sa mund të qeni mirë, e sa i bën muzikë vetëm për një audiencë. Ideja është të lëviz, ata të vinë, atë shkojnë.